Ja kam ba të qartë Altin Dumanit, për 6 muaj fus Shqipërinë në Europë. Dhe fus shi. Në qënë se dorëzon detyrën ai, për 6 muaj e fus popullin, popullin, që të lëvizi i lirë. Këtu dhe ketë shtëpi në Shqipëri, shtëpi në Europë. Populli, dhe bëj une. Po Rama që thonë 2030-ën? Rama është djali i Enverit. A pasi kënun këngën e Enver Hoxhës kur shkojnë në jug Shqipërisë. A gjuhët, s'un e maj men. Më hiku truri kur kënun këngën e Enverit. Akoma këto janë me Enver Hoxhën. Sistem e sistem socialist komunist me ekonomi tregu. Ti e di ke mirë atë punë thotë ai zotëria. Pra kur kalojnë njerëz kur gjën do gjëra kështu Ik Kukës, ik Kukës. Ja, ik Kukës sot. Ik Ku e kam unë? E kam në këtu në Tiranë unë. Do vi kryeministër unë, re. Do vi kryeministër, o zotëri. Nuk e vjen mirë asgjë. E, prandaj pra, për këtë e kisha. Tani. Pra, Shqipëria është skuq. Tani, si si?